Gjithçka nisi kur aktivistët e vetvendosjes ishin drejtuar tek shtëpia e kryeparlamentarit Kadri Veseli në lagjen Bajër të komunës së Mitrovicës për të vendosur një pankartë para shtëpisë së tij, por u ndaluan nga policia. Nuk na keni njoftuar fare, megjithatë kemi mirë kuptim. Mirë po na diso kufizime, diso rregulla policore i kemi, kështu bose me na respektu, na të kuptim që më morë vesh, më shme po s'te lohqe. Po ju lusëm me na respektu dhe jo neve të njëtë mirë. Kështu që liron a rrugën e të vazhdo. Vesh pak, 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 vesh pak. Pavarësisht insistimit të aktivistëve të vetëvendosjes për të realizuar aksionin, numri i policëve sa vinte e shtohej. Për të mbrojtur shtëpinë e kryeparlamentarit Veseli, u pan edhe forca speciale të policisë së Kosovës. Sipas aktivistëve të vetëvendosjes, policia është vënë në shërbim të pushtetit. Sot po shihet qartë kush e kontrollon policinë e Kosovës edhe me çfarë sistemi kriminal po do me mojt Kadri Veseli pushtetin. Mrapa aty në janë zyrtarët e PDK-s që po japin urdhat drejt për drejt policisë të Kosovës, po na kena me vazhdu me aksione të vazhdushme. Për të rujtur miqenjen e interesave kriminale të veta e të klonit të vet, ai është i gatshëm që pas veriut ta shes edhe perëndimin. Ndaj aksionit të vetvendosjes reaguan banorët e lagjes së kryeparlamentarit Kadri Veseli. Po prit ma që m'dal, kur i posh policin, me duha që në rosë rëbija. Duha dhe mija mi këtë mrena, kur po dalë të që m'dal të vetë funduës, si këta vetë funduës, për vetë funduës. Këta që po mendojnë kështu në përlogje me orë dhe me në trishtu, nuk kanë regull. Ndashin me shku me kolë, ke shkujnë parlament atjele të kolin. Se së kam interesan asë një parti heq, a morë parasysh dhe të kushtë, në përlogje ju kisha lutë mëst hin, se mune me u dashëm keqë. Nga kjo aksion, policia ka arrestuar një aktivist të vetëvendosjes. Pankarta me mbishkrimin perëndimi nuk falet, veriu nuk ndahet, e paraparte vendoset para shtëpisë e kreut të kuvendit Kadri Veseli, përfundoi në duart e banorëve të lagjes. Televizioni Yn ka tentuar gjatë ditës të marrë një reagim nga kryeparlamentari Kadri Veseli, por kontakti me të dhe me zyren e tij ishte i pamundur.